Ju mora lakmi kur thatë deri me të 20-in me e qu, ne mësus me të 10-in me kalu rrugën, ma mas të 10-it, bile edhe në shkollë përmeni si me hajgare, na mësus mas të 5-it flejmë të qetë, se dim që në bankë s'kemi kurgjë heq. Lënja anës e dhënësve të dijes, ne që japim dije, falë të cilëve jemi krejt këtu, në ka pru dhe këtë gjendje. Që i bie nëse ne e lëm anash pjesën më të nevojshme, qoftë dhënës e dijes çështjen ekonomike, qoftë politike, qoftë ushtarake, qoftë kudo qoftë, atëherë vim të një kaos që për cilin po flasim. Kjo është kaos. Pse është kaos? Për faktin se duke shfrytzuar rastin me uru festën e Fitër Bajramit të gjithëve, shportën që e përmendi kolegu e ndjem familje gjithsecili prej nesh. Atë sofrën, atë tavolinën dikur plot, tash e kemi më të zbrast, më të reduktuar. Ato hyrje daljet me familje, me miqësi, kemi ndal pak. Pse? Se edhe s'po kemi.